O, Sali, që u mëre? Allah, e po m'duket të kullok. O, Sali! La, la. Paç Sali. Prej, prej, umë i orë, qëre. Do me na metë shpi. Paç Sali. A je ma mirë? Hava jam, hava. A jam deka? Jo, bre, nuk u dek kërkush. O erë, qëre bre qëto? Po më bëjke vogël a bën? Që, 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 që. Po në më mirë tash me krejt këto, a? Rexh, doj punë se s'kom met unë me bo hyzmet për krejt këto. Dren. Fal Erë. A po duket be diqysh nona ma nryshe diqysh, ma... Qysh bre Erë nona ma nryshe? Nuk e kam nijet me folë për një burrë që e njoh. As po m'intereson bile. Ti rri me to knaqu, bënu e lumtur, se mu kurgjë nuk më hin n'punë. Sa do më do me Rexhën, a? Katuni s'ka me të vetë mo, o gjallë o dek, vetë qysh o çue. Edhe, çka, vetë, a i përgjigjet kush, ja. O, Dren, a nalëm të lujnë atë pak. Hajde, hajde. O, jera, i gorë, po bëna libre, çfarë loja shikë. E nëse rrin, qysh do me do gratë? Cilat gra, Sali? Po gratë tua, Rez, gratë tua, se jo të mijat. A thu mëre, a mërzi që o martu baba. Diqysh, tash u kthy e gjet babën të martum, krejt senet ndrysh. Po tha çka kërsitja çka boa, po hise, mos pa anë Sali i krejt vallahi. Ha jo po sha gjithmonë qështu. Ah. Tash janë të shty po më duket, gratë mes veti, cila po hanë ma shumë. Ku, ku haj.